Ju përshëndes, agentët e Birosë Kombëtare të Hetimit kanë nisur pas ditën e djeshme një aksion në qytetin e Vlorës, kryesisht të përqendruar në një kompleks objektesh banimi në zonën e Lungomarës, kjo për shkak se kanë pasur indicia se një prej objekteve apo apartamenteve të ndodhur aty ishte në pronësi të zotit Beqaj. Kjo për shkak të disa fotove të gjendura në aparatin e tij celular tashmë të sekuestruar si provë materiale nga autoritetet. Ndërkohë që deri më tani nuk është arritur të faktohet apo të gjenden sende të cilat mund ta lidhin pronësinë e këtij apartamenti me zotin Beqaj. Nga deklaratat e avokatit të tij gjatë pasdites së djeshme kur i është kërkuar edhe që të shoqëronte agentët e Birosë Kombëtare të Hetimit për kontrollin në objektin pranë apartament, është theksuar fakti se zoti Beqaj ka pasur një kontratë qeraje për këtë objekt, por që nuk e posedon më dhe ky apartament nuk është në pronësi të tij. Megjithatë të gjatë mësyrjes e cila ka ndodhur me forcë për shkak të mos le të themi pajisjes me çelësat të agjentëve të Birosë Kombëtare të Hetimit, nuk është arritur të gjendet asnjë send i cili do të mund ta lidhte zotin Beqaj me pronësinë e këtij apartamenti. Nga ana tjetër, kontrollet janë duke ushtruar edhe në një sër garazhesh apo parkimesh në qytetin e Vlorës, kjo për shkak se ka indicie se zoti Beqaj posedon një automjet, të cilin e ka parkuar pikërisht të këtu dhe cilin nuk e ka deklaruar pranë autoriteteve. Megjithatë, deri më tani asgjë nuk është arritur të faktohet, pavarësisht faktit që agjentët e Birosë Kombëtare të Hetimit vijojnë të jenë në Vlorë. Jerola Ziaj, të falenderoj për raportimin.